Të gjitha lavdërimet dhe falënderimet i takojnë Allahut fuqiplot, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kënd e udhëzon Allahu subhanahu wa taala, nuk ka kush e devion, dhe kënd e humb nuk ka kush e drejton. Dëshmoj dhe deklaroj me bindje të plot, pa asnjë dyshim, se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allahut xhalle xhelaluhu, si dhe dëshmoj dhe deklaroj me bindje të plot, pa asnjë dyshim, se nuk ka të pasuar më të drejtë përveç Muhamedit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vëllezër dhe motra, do të vazhdojmë edhe disa fjalë për obligimet gjithsesisht, por gjithsesi çka i ka besimtari i sinqert i devotshëm ka shi vetes së tij. Tham se besimtari i vërtet i devotshëm, syqel, vigjilent vazhdimisht merr informata, merr të dhëna, udhëzime edhe këshilla nga shpallja, nga ajetet edhe nga hadithet, të cilat ajete, të cilën fe Allah fuqiplot e ka kompletu edhe e ka përsos. Edhe Islami duhet jo vetëm me besu, por me bindje, pas në dyshim, me besu se Islami depërton në çdo pore të jetës së njeriu. Në Islam ka këshilla, udhëzime, edhe tregime të cilat janë më të mira, jo më të mira, po më duket fjalë e pakt, me thonë atë çka përthekon në vetë Islamit. Mrekullueshme, të shkëlqyeshme, optimale në çdo fushë të jetës së njeriu. Pra Islami na tregon, qoftë me ajete, qoftë me hadithe, edhe ne jep zgjidhje të shkëlqyeshme, të mrekullueshme, më të mira të mundshme, optimale në çdo fushë të jetës. Sepse kur thot Allahu e kam përsos fen tu juaj, atëherë nuk ka logjik me kuptu se në një fushë prej fushave të jetës e njeriu nuk na ka tregu Allahu si me vepru, çka me vepru. Ose larg asaj që na lejohet, që me thonë, unë këto tash vetë marë informata edhe vetë kom zgjidhje në këtë fushë të jetës, nuk informohem, nuk i praktikoj këshillat edhe urdhat e Allahut subhanahu wa taala. Larg asaj. Jo me thonë, ato kanë qenë për para sikur çka për fatin e keq të tyre. Shumë njerëz ndëgjojmë se thonë, ajo ka qenë për atë kohë, për ato rrethana, për atë gjeografi e kështu me radhë, që absolutisht nuk përket me të vërtetë me realitetin, sepse Allahu subhanahu wa taala është el alim, i gjithdijshmi, edhe ai din, ka ditë edhe do të din, nuk ka mangësi në dijen e tij, dija e tij është e përsosur. Nikosisht prej emrave të tij të bukur është edhe El Hakim, i urti. Çdo emër e ka edhe vetin e vet. Pra, në çdo vepër të Allahut ka urtësi dhe ka dije të përsosur. Nuk mundet njeriu me mendu që ai i cili e ka kriju, i ka dhonë një këshill, një udhëzim, një rregull, një urdhër, një ligj, edhe tash më thon se u konzumu ai rregull. Tash nuk vlen për këtë kohë edhe për këto rrethana. Atëherë bjen ndesh me emrin Allahut El Alim, i gjithdijshëm. I gjithdijshmi kur t'jep zgjidhje, udhëzime, këshilla, rregulla, ajo vlen për çdo kohë edhe për çdo vend. Dhe kështu njeriu besimtar, i devotshëm, e din se trupi i tij është bërë prej tri komponenteve. Trupi fizik, mendja edhe aspekti shpirtëror. Edhe çdo njerit prej tyre duhet me adhun hakun. Dhe na folëm për aspektin fizik, gjithsesi për ushqim, për veshmbathje, për me ardh aromë e këndshme,
aromë e mirë, aromë e cila i afron njerëzit, jo i largon njerëzit, edhe e pomë se kujdeset për shëndetin e ti, duke pas parasysh edhe është shumë i vëmendshëm se me çka po ushqehet. Ndoshta këtu kena met pak borgju kom hi, për me tregu shkurtimisht me disa fjalë, ushqimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe ky është për neve parim, ky është rregull. Këtu i marrim në ato të dhënat të cilat janë të nevojshme për neve. Jo lloj-lloj nutricisti që kanë thotë, nëse bjen ndeshme udhëzimet edhe këshillat e islamit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dëgjojmë se thonë mos më ngur mish të kuq. Bile ka pas si specialitet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sidomos shpatullën e delës. Kur qon kurban sot nuk merr, a është e delës nuk merr. Subhanallah. Nuk ka logjik me ushqy Muhamedi sallallahu alaihi wasallam diçka që është e dëmshme. Absolutisht s'ka logjik. Bile ka pas specialitet. Shumë e ka desht pjesën e shpatullës së delës. Ka hungër edhe pula, ka hungër edhe peshk, ka hungër edhe lepur e kështu me radh, po që se qëtot Ibn Kajm Gjevziu në librin t'i Zadul me atë, ka ka desh ma shumë ti, ka, e ka desh mishin, mjaltën edhe ambulsirat. Gjithashtu, si artikull, thuja se i përditëshëm ka qenë qumështi. Sa ma tepër që mundemi duhet me pi qumësht, se është shumë i dobishëm. Këto e ka pas, thuja se përdit ka pi qumësht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tash, kur ti përmbami këtyre këshillave, atëherë me leta Allahut, do të kemi shëndet të mirë, edhe do të kemi në këtë shëndet të mirë, edhe mendje të shëndosh, edhe shpirtin me gjoks të zgjeruar. Soj përket mendjes, pra tash thamë se besimtari i vërtet, i sinqert, i cili mundohet që të jetë model si pas Kur'anit edhe sunetit, atëherë kujdeset edhe për mendjen e ti. Si me kujdes njëri për mendjen e ti, pra duhet të mbaj të freskët, si mbajt freskët me dije, me marje të dijes, mëson, ledzon, ato gjona që kanë ma elementare, të cilat i ka obligim gjdo besimtar me i ditë, që ka thonë i dërguar i sallallahu alaihi wasallam në hadith, e bën sahi Sheikh Albani rahimahullah, talibul ilmi, faridun li kulli muslimin. Marja e dijes, kërkimi i dijes, është farz, obligim për çdo besimtar. E te për të është me cikë se këtu hynë edhe femra edhe moshkulli. Pra për çdo besimtar është obligim. Në qëfar aspekt, në qëfar pikë po me obligim? Obligim duesh me ditë, si me marë abdes, duesh me ditë si me ufal, kur me ufal, si soher me ufal, duesh me ditë si duesh me uvesh, qoftë namaz, qoftë jashtë namaz, po si dëmosë namaz, duesh me ditë qka e prish agjerimin, se po agjeron, një mujtë të tërë, mrena vitit ki ma agjeru, ajtë cili ka pasuri duhet me ditë, kur edhe si e sa e jep zekatin, kujna e jep zekatin, për sadakan, ai cili don me shku, don me shku, ai patjetër nuk ka don, a nëse nuk don. Si ti plotson kushtet, patjetër ki me shku në haxh. Po dush më informu. Ato gjëra më elementare, jo me u thellu në dije. Po kështu e mën të freskët mendjen njeriu. Pra, tu e mor dije, tu u pajis me dije. Tash kur themi edhe e patëm parasysh edhe hadithin që thot pejgamberi selam është obligim për çdo besimtar me mor dije. Tash nuk nën kupton kjo, me marë dije, me u thelu në dije, por aqë sa ki nevoj. Shambull, transmitohet në hadith autentik, hadith vërtet, thot zirë, rahimullah një prej tabinve, shkuva të Safuani, radiullah anë, i cili ka qenë sahabe, ka thonë, o zirë, qka të prunit e une, ka ustu rrugë gjatë ka bo, të ti erdha për me marë mësim, për me mësu prej teje. Ta shneriu mundët me mendu ku me di qëfar mësimi po donë me marë. Para se me i tregu, para se me aparashtru pyten qka po donë, qka po të intereson, qfar dje po donë me marë për i meje. Thot,
e kam dëgju të dërguarin alayhi salatu selam, i cili ka thonë: "Men seleke tariq al-ilmi, kush e merr në rrugë të dijes, sahalallahu lahu tariqan min al-janna, ja lecon atij në rrugën për në xhennet. O te da al-malaike iznihatuhum, edhe i shtrin krahët e tyre me laçet, që ky tu ec me shkelmi krahët me laçeve. Ridan të kënaqura me laçet, me atë se ky njeri po kërkon dije. Edhe bon istighfar, staghfere lehu, li talib il ilm. Kullu men fi sema i wal ard, bon istighfar, gjdo kryes në qiel edhe në tokë. Jo në qiej, po vetëm qiel, kur është e sema njës, aludohet të qiel dhe i dunjas. Gjdo gjallis në qiel, qielën e dunjas, edhe në tokë, bon istighfar për këta. E tash, për mos me mendu se me lonë anash shambull Kosova, mos me mendu se na nuk kem det, nuk kem ocean, edhe në deti që kanë peshqit, edhe në ocean që kanë bojnë i stikfar, thot hatta hitanu fil ma, edhe peshqit, gjalesat e detit, e oceanit, e licenit, e lumejve, në për ujtë që ka jonë, bojnë i stikfar, për këtë person i cili ka shku me kërku dije. E qëfar dije ka shku me kërku kë? Zirë ka thonë, po du me të pyse diçka pëmbrenë për meste, nuk është diçka ku me di qëfar ta shku me ullë këtu me muj, ose me javë, ose me muj, ose me vite ko me mësu për me marë dije gjonë. Këto vlen kë hadith, këto benefite, këto istigfare, të gjitha gjalesave, kjo është rrire e krahve të melaçeve, po edhe për këtë, edhe për mua dhe për ty, po nëse edhe për meste shkon me pyt dikend, si me marë meste, sa zgjatë, e kështu me radhë me u interesu për ato gjanë shkon ma elementare. Ose ka ndodhë shumë herë, po transmitohet një rast, thonë se Ebu Derdoja Radiluan ka qenë në gjami të Damaskut. Edhe erdh njeni, nuk për ja tregon emrin kush është ai, edhe po i thot Ebu Derdas. Thot, erdha me kërku dije prej teje. Ebu Derdas tash po don me verifiku, edhe vet me dëshmu, edhe vet me usiguru, se mos vall mos ka ardh edhe për ndoni tjetër pun, ose vetëm special ka ardh për me kërku dije. Edhe në fillim thot, gjetu minel Medine, min Medine të Resulillah sallallahu alaihi wasallam, edhe prej Medines të pejgamberit alaihi wasallam. Por çka i bjen tash Medine me Damask, çka i bjen në kilometra? Dikon rreth 1400 kilometra. Vetëm për një hadith thot kam ardhë. Ka pas raste, ka shku vetëm, e ka dit hadithin, e ka ndëgju hadithin, mirë përbodon me e shkurtu zinxhirin e transmetuzve. E kam ndëgju prej filanit një hadith, i cili a i ka ndëgju prej filanit tjetër, e a i prej të dërguarit alayhi salatu wasalam. E tash kjo është gjallë sahabja, i cili drejt për së drejt e ka ndëgju nda i dërguari alayhi salatu wasalam. E mu po më tregon një person, i cili e ka ndëgju prej sahabes. Pra, me smije edhe me sahabes, është një individ. Po du me eliminu këto, se me smije edhe mes të dërguarit, alayhi salam, me ngel vetëm sahabja. Jo dy vit, edhe me cindra kilometra ka udhtu vetëm për këtë gjë. Dhe tash Ebu Derdoja, po këthejme të kjo hadith, po e pyt, mos vallë ke ardhë për tregti, në Damas prej Medines, do t'ju, mos ke ardhë, për ndoni tjetër nevoj, për ndoni tjetër pun, diçka, jo vallajnë, ko më ardhë vetëm një pyjtje për një hadith, ko me të pyjtë, vetëm një pyjtje, për një hadith. E tash, thot Ebu Derdoja, e kam dëgju të dërguarin, alej salatu e selam, edhe në gjajsh me fjalt e Safbanit, radhu anë, edhe këpo i thot, se qëfar vlere ka, a i cili kërkon dije, pra tash, mos kuptoj, kërkon dije me shku me studiu. Por, këtu hynë në kodër ati hadithit par, gjdo besimtare ka obligim
farz që me marë dije, është fjale për ato gjana ma elementare, pa të cilat nuk mund të i bon ibadet Allahut, pa tjetër dush me dit gjanat ma elementare, që me dit me i bo ibadet Allahut. Zaten, unë e kom kështu bindjen, dhe ta djetartë e mdhejt, selefit, alimat mdhej, kolosa, nuk e kam pas për qëllim, ta mësojnë fen, që me u tregu njerëzve. Jo, unë e po du me u mësu, me mësu fen, gjithësisht, me mësu se si bon ibadetet, që mënyrë sa ma kualitative, që mënyrë sa ma cilësore, të adhuroj Allahun. E pasi që, kom arrit një nivel të lakmushme të dituris, atër e di se e kom obligim me adhun zeqatin edhe kësoj diturije, këti ilmi. Qka duhet me mësu edhe tjertë, me ju tregu tjerve, sepse prej mëkateve shumë të randa, shumë të mdhaj është, kitë manuel ilm me mshef dijen, mos me ju tregu edhe tjerve. Kështu vlen edhe për fusha tjera, për drejtime tjera, varsisht se ku edhe qka punon njeriu. Ai duhet i të kanë, edhe kjo është prej vetive të besimtarit, sepse thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur të punoni diçka, i të kinu për sos në atë punë. Allah ka qef me adhun hakun në gjdo punë, gjdo vepre. Jo me thonë shambull për e marë, shambull, gjithë mu më ka brejt, për shambull për e marë, për makina, për kere, një piesë për me ndrejt, gjvala duhet me shku në veri atje, se një një është i fortë. Se për për të atë, s'po mund është me diti, po mere atë piesë, mere krejt motorin, që mund të je, rini dit, dy dit, tre dit, dhe e sotë e mëson mirë, pëse me shku të haja atje. Mësoje, je pja hakun, si do mësë kjo vlem për besimtarë sinqertë. Edhe, masi po mirësh, me atë drejtim, atër je pja hakun, mësoje mirë. Kështu e lypë Allah prej neve. Pa marë parësysh se qëfar drejtimi jemë, qëfar punë e bojmë, dush me ditë atë punë. Për fatë keqë përposhit, nuk mërë të mëshifët kjo. Po ka edhe shumë njerës cilët kanë marë diploma, por nuk jënë dëzëtë. Për gjithësisht nuk e kanë zotru dijen e cila duhet të zotruat për me marë atë diplomë. Kjo është për mëkateve shumë të mëdhaja. Shehadet u zur, pra diplom e rajshme, dëshmi e rajshme. E kanë pyetë pejgamberin a.s. cilat mëkate janë të mëdhaja. Ka qenë i shtrirë, i mbështetur edhe i shtrirë, edhe i ka numru tri. Në këtë gjendje të shtrirë, po e numron të parin, thot, shirku billah, mi bu shirkë Allahot, akul walidejnë, mos respektim i prindve, edhe tretën, e tash ka dalë tretën, s'po e të regojnë në këtë pozitë, është që, është ullë, është drejtu, edhe po thot, u shehadet u zur, u shehadet u zur, u shehadet u zur, dëshmia rajshme, dëshmia rajshme, ke marë diplom, një co pletër, ajo po dëshmonë se, ti një pjesë, një landë, ose një drejtim, kjo diplom po dëshmonë se ti e zotron, ki dijet mjaftushme për me marë këtë diplom. Në realitet, ti nuk po e din, atër kjo është dëshmija rajshme. Edhe po vazhdon me përsërit, thot transmitu si sahabja, thojshim vete, a, të mjertë na, të mjertë nja, a man, kishtë të nalë pejganë, si lo mos se në amushi vesht edhe kokën, edhe zemrën na ka pluj friga prej dëshmisë rajshme. Qa që e përsërit ke? Edhe dëshmia rajshme, dëshmia rajshme, edhe dëshmia rajshme, dëshmia rajshme. Shirku, mos respektimi prindve, dëshmia e rajshme. Pra, edhe kjo është prej vetive të besimtarit sinqert, të devotshëm, të vërtet, si pas modelit të Kur'an dhe të sunetit, që e përsos, kur të merë ndorë një pun, e përsos. Nëse nuk mundët me përsos, a fërsojna. Në gjithë kom këshilu edhe studentat, të imso për dheqe. Këto e kom këshilu, të bazu në këtë hadith, mëno me përsos, me marë dheqe, edhe nëse të ikë dheqja, e ki në onëqin ose të eqin, por nëse mëson për gjarqe, nëse të ikë gjarqe, qëka e ki, atër bjen, nuk e e provimin.
Këto po do me na tregu pejgamberi alayhis salam. Munohuni dhëçën me rrokë, mesin me rrokë, më të mirën. Kështu i takon besimtarit. Kështu i takon atij njeriu i cili e don Allahun, i cili bën ibadet e adhuron Allahun me plot kënaqësi, me plot vullnet. E nuk mundesh me qenë aq krenar në adhurim të Allahut, aq vullnet, aq shijon ambëlsi të madhe në adhurim të Allahut, e në anën tjetër, mos me adhuron hakun edhe punëve tjera. Po dhe këti adhurimi duhesh me adhuron hakun. Jo me bo namazin shkele shko, jo me bo agjerimin shkele shko, jo me bo haqin shkele shko, jo me ledzu kuron vetë më rrësa me ledzu, por jep hakun, qëka të jep hakun? Ledzon, qoftë, kom thunë, po përsëris edhe njëherë, qoftë ajet të majet, qoftë gjusë faqe, qoftë një faqe, por këshila jem, mos me kalu një faqe, me ledzu ma tepër, Kur'anin edhe pastaj përkëtimin e kuptimeve. E ledzu një ajet të Kur'anit, ledzon përkëtimin e kuptimit të ati ajeti. Ose ledzon gjusë faqe, Kur'an, pastaj ledzon përkëtimin e kuptimeve të ajetit, të gjusë faqes. Ose maksimalisht një faqe, por kisha thonë mos me kalu me ledzu Kur'an ma tepër se një faqe, e tek pastaj me u këthyte të përkëtimi kuptimeve. Kështu është me adhun hakun, edhe, me nëzirë në formë, jo tash mu bo djetar alim i tefsirit, por gjona qka janë të kapshme, të cilat janë të qarta, për cilat nuk ka nevoj shumë komente, ka tregime, të cilat kënaqin, të cilat të ashtojnë imanin, të afreskojnë zemrën, të zgjerojnë gjoksin, edhe kështu përfiton. Pra, kështu duhet besimtari sinqert, i devotshëm kështu duhet të vepron, fillimisht të merr dije, e pam se çfarë shpërblimesh paska për atë i cili merr dije, na tash si me bo, sahabet kanë udhtu, tabin kanë udhtu, shkon të hoxha, merë pjesë në derse, por duke ecë, mund është mu informu me internet, për nuk është ajo që ka po kërkohet, nuk e ka atë bereqet kur në dëgjëm për internetit. Para teje, ose ti para hoxhës me ule dhe me në dëgju, kjo është ajë derse, kjo është ajo ma e mira, kjo është që ka kërkohet, edhe tash prej shtëpis, dherë në atë vend, qoftë në gjami, qoftë në shtëpi tjetër, ku njerëzit të bohon, grumbullon, ju tregon hoxha, ajete, hadithe, ata ndëgjojnë, edhe tash, prej shtëpis tane, dherë në atë vend, ku për shkon, letë shkon mendja, ky hadith, edhe pse nuk e shë, edhe pse nuk e prek, dije se po esë përmbi krah të melaqeve, dije se edhe përshqit në oqeanin pacifik, në atë thelësi 10.000 metra, ajo gjallës përbon istikfar për ty. A ka krenari matë madhe? A ka knaci matë madhe se so me shku në atë vend? Në këmë thonë qëpesh, ti me di që ka përfiton, o, hajde në dërës edhe flaj aty, veç me di që ka përfiton ti. Me di se pri qkovit po e privon vete nëse rinë në shtëpi. E tash, kur të mëson, edhe bon i badet, ose punon pun tjera, atër duhësh me adhun hakun, që ka do thot me përsos, ose rrëth përsos shmëris, aty ofër dikon. Kështu duhet të vepron muslimani besimtar, i sinqert, i vërtet, i devotshëm, si pas modelit të Kur'anit dhe sunetit. Musundani prej nesh, do të vazhdojmë pas një pauzet të shkurtër. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa men wala. Tash kalojmë edhe në komponentën e tretë, në trupin e njeriut, në këtë krijes psikofizike, në atë botën shpirtërore. Edhe për këtë duhet të kujdeset njeriu, pa kur farë dyshimi. Këto hyn edhe zemra, ju në aspektin fizik, u në aspektin shpirtëror. Thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha jasadu kullu wa idha fasadat fasada jasadu kullu ela wa hiya al qalb. Me të vërtet ka në trup të njeriu
një copë mish, një organ, nëse është i shëndosh, i tërë trupi është shëndosh. Nëse është i prisht i sëmur, i tërë trupi është i sëmur. Dhe ajo është zemra. Sepse pa dyshim, edhe zemra i ka smundjet e veta. Dhe pa dyshim, se ato janë shumë më të rënda, mund me qenë me pasoja katastrofike, në aspektin shpirtëror me pas smundje në zemër, se sa në aspektin fizik. Kështu a kështu ka me vdek njeriu. Çka mundet më e keqja me gjetë, çka mundet më e rënda me gjetë? Me vdek. Po nëse e ki zemrën e shëndosh në aspektin fizik, a s'ki me vdeka? Prap nesër mas nesër ki me vdek. Por, nëse e ki me smundje, për plot, me smundje të zemrës, duke fillu prej shirkut, e cilë është smundja më e madhe, më e rëndë, e gjelozia, e bajtja fjalve, e me desh diken tjetër, jo Allahun, e me urejt ata të cilët i don Allahu, e me i desh ata të cilët i uren Allahu, nuk në lejohet, nuk ka logjik, si besimtar, me desh ato të cilin e uren Allahu, e edhe aj, Allah nuk uren ato, vetëm se fillimisht a i urejnë Allahu, edhe bën vepra të cilat janë të uryera të Allahu, për shka ke urejnë, e urejnë Allahu ato. Sepse a i fillimisht, felim ma zagu e zagu Allah kulube unë, kur devjun ata, Allah jo devjoj zemrën, jo se Allah i devjon ata, fillimisht, por ata bëjnë vepra, e zemra ka vepra, mundod duke qenë ullur bën vepra, të cilat Allahu fare nuk i donë edhe i urejnë. E tash, si besimtar, nuk ka, nuk takon, nuk gudzon, nuk takon, nuk gudzon, nuk i drejt, me desht ato të cilin e urejnë Allahu, edhe nuk gudzon, nuk i drejt, me urejt ato të cilin e donë Allahu. Edhe pra, njeriu shiqon se si me u pastru zemra, si me u shëru zemra. Edhe si me mirëmbaj tash edhe shpirtin. Me çka mirëmbajt shpirti? Me ende tham, me dije. Trupi, në aspektin fizik, me ushqim të shëndosh. Ndërsa, me ende tham, me dije, gjërsa shpirti me ibadete. Thojnë djetartë, njeriu besimtar mund të sulmohet nga dy drejtime. Shek vë shehve. Dyshim dhe epsh kujtja. E para, si eliminohet, si e zgjidh këtë problem të dyshimit, me dije, merë pjesë në derse, informohësh, ledzon, ndërsa e dyta, epshi, kujta, kjo eliminohet, kjo problem zgjidhet për mes ibadeteve. Farzet po se po, por ibadete vullnetare. Sepse kështu arrin edhe derë të dashurie Allahut subhanu ta'ala. Thot, Allahu subhanu ta'ala, në një hadith kutsi, ma këtërëbe i leje abdi, bishejin ma këtërëbe i leje ma faratu le. Nuk më afrot me asgjo njeriu, se më afrot, se sa që më afrot me farze. U ma jezala këtërëbe, bin në vafil, dhe vazhdon me mu afrua mu me ibadete vullnetare, hatta e hbeptu, dhe rësa të du, Allahu Ekber. Pra, i krym ibadetet, farzet i bojmë, i qëm në vend të vetë, jo shkeleshko, me përkushtim, me koncentrim, me plot knatësi, me plot vullnet, të lumëtur, të hareshëm, se Allahu po na mundëson, po na letëson, që ati me i bo ibadetë. A ka kënëri më të madhe? Shumë letë kena mujtë me u bo prej atyrit të cilit nuk i bojnë ibadet Allahut. Dhe kështu i bojnë ato ibadete, farzet, edhe farzeve jashtojmë edhe ato vullnetare. Dhe thotë Allah në këtë hadith kutësi, dhe kështu vazhdonë farzet vullnetare, farzet vullnetare, farzet vullnetare, vazhdonë me mu afru deri sa të du. Allahu Ekber. Pra kështu e arrinë dashurinë Allahut. Çka do të dashuria Allahut? Kjo është ajo që ka po kërkohet. Kjo është synimi ynë.
pak një ngjarje shumë e rëndësishme, nuk do të zgjatë shumë, por me kuptu se çka do të dashuria Allahut. Ka thonë Resulullahi alayhi salatu wasalam, një ditë ka përfundimi ditës, thotë nesër këtë flamur, ka me ja dhonë ati të cilin e donë Allah dhe pejgamberit ti, edhe i cili e donë Allah dhe pejgamberin e ti. Pra, një ekspedit, udhëhec i ekspedisës do tjetë një person të cilin e donë Allah, s'po të rekon kush është. Edhe po shkojnë mramja në për shtëpia. Thojnë, të gjithë sahabet, gjithë natën kam bo dua, o Allah, insha Allah, une e marë këtë flamur. Në mesin e tyre ka qenë edhe Omeri, i cili pak para vdekjes nuk i ka leju ka mujtë thjesht halife në vedije, po din se qka po flet, ka mujtë me thonë, vend me tash mu fronin e merë, djali jem, Abdullah, lesi se ka thonë këto, por e ka thonë të kundërtën, djali jem, kjo karig, karigja halifës, karigja e udhëhecit, është përgjithësi e madhe, është bare e madhe, mjafton njërit prej familjes tonë. Ki drejt me votu në mesin e gjardhi, ka caktu ti ata gjallë cilët kanë met, prej 10 përgzume me gjennet, edhe ka thonë ti ki drejt me votu, po nuk ki drejt me u votu, edhe këtyne, mos gaboni, me votu për djalin tem, për Abdullahan. Këj mundet vetëm me ju këshilu, me ju gjindë, mu bo 7 vetë. Pra, nuk e ka desh bajraktar lëkun, nuk e ka desh udhëhecsin, e u bo halife se e ka urdhru halifja para ti, e bu Bekri, urdhëri ka dhonë, se ka marrë me qef, mile ka propozu dhe diken tjetër. E këta shomer, po e shojmë se qëfar pozicionimi, qëfar mendimi ka pas për udhëhecsi, me gjithat tër natën ka bo dua edhe Omeri. E pse pra nuk përdo në udhëcin e pobon, dua më ubo udhëc. Sepse nëse e marë flamurin, nëse jo më udhëc i këti grupi, atër po e marë vesh se Allahu po më donë, kjo mu po më dynë nevojitet. Kërë synimi jem, këto po e duune, jo udhëcin, po për mesoj pëse po thot për nga në slam, flamurin ko me marë aj i cili të cilin e donë Allahu, edhe i cili e donë Allahun. Kjo po më ne, kur e kom këto, së më vynë kur gjo tjetër, absolutisht kur gjo tjetër. Për këtë pojetojmë na, për këtë bojmë ibadet, për këtë angazhohemi, për këtë marim frymë na, për menadeshtë Allah, e pra e pomë prej këti hadithi, thotë Allah, për e për sëris, vazhdojnë me mu afru robi me zbëren e farzeve, ma shumë të më afrot me farze, robi, edhe vazhdon të më afrot me na file. Kur të më afrot, tash vazhdimisht, kjo nuk ndodhë dhe duhet angazhim, duhet mund, duhet njërësitje, por me zemër, prezent, me koncentrim, edhe vjen momenti kur e arin dashurin Allahot subhanu wa ta'ala. Inshallah, jem prej tyre. E dyta, pra, me ibadete e kultivojmë, shpirtin, e mirë mbajmë shpirtin, edhe mundohemi me bo shpirtin prej shpirtit të mirë, jo prej shpirtit të keqë. Edhe e dyta me shoqëri të mirë. Nuk ka mundësi njeriu me shtu imanin e vetë, me mirë mbajt shpirtin, me shoqëri të keqë, të cilët punojnë vepra të këqija, të cilët punojnë vepra të shëmtuara, të cilët bëjnë muhabete përdorin fjalë të ndyta, të cilat nuk i donë Allah fuqi plot, përkundrazi i urren. Pejgamber i Allahut, jo çfarë do pejgamberi, Ibrahimi alayhis salam, njeri i dytë më i dashur i Allahut në histori krejt njerëzimit. I pari Muhammed, më i dytë Ibrahimi alayhis salam. Njeri i dytë më i devotshëm, njëri i dytë ma i sinqert, një histori krejt njerëzimit, me gjithat, ka bo dua, el hekni bisalihin, o Allah, më tako, më shoqro me njerës të mirë. Fjallë të njëta i ka thonë edhe stërnipi i ti, Jusufi a.s. me dhaj pejgamber. Pra,
familje ma fisnike nuk ka e kanë pyet pejgamberin selam, kush është më i ri prej neve? Ka thonë Jusufi, pejgamber, djali pejgamberit, nipi pejgamberit, stërnipi pejgamberit. Jusufi, Jakubi, Ishaku, Ibrahimi, të katërtit pejgamber. Stërgjyshi, gjyshi, baba edhe djali Jusufi, alayhis salam ejmein. Edhe ky ka thonë, ka bëu dua, ju ka thonë, ka bëu dua me fjalët e njëjta. Allahut, el hakni bi salihin, o Allah, më tako me njerëz të mirë. Përfiton shumë prej tyne. Ki dobi shumë prej tyne. Çfarë dobije? Po kthehem te hadithi i Safvanit, e pam zirp kishte ardhur Safvani, ka thonë ti sahabe, ndoshta ki dije diçka për meste. Kur i ka tregu dispozitat në lidhje me meste, shumë thjesht me 2-3 fjalë, pastaj Safvan po e bën pyetjen e dytë. Mos vall ke ndëgju diçka prej të dërguarit alayhi salatu wasalam për dashuri, për me desh dikend? Thot po. Derisa ishim të ulur na me të dërguarin alayhi salatu wasalam, dëgjon me vëmendje. Është rast shumë madhështor. Erdh një beduin. Erdh një arab. Po vërtet, ja Muhammed. Me Zot nalt. Këta sahabet e kanë di veten shumë keq. Pse? Sepse po e din ajetin, ja e vledhine amenu, la tërfua sfate këmë fevu ka sëutin nebi. O ju besimtar, mos e ngrit një zanin përmi zanin e të dërguarit. Pse, që kanë dodh, të hëbitu amali këmë vëmë, o la të shurun, ju humbën veprat e ju heq nuk e dini, nuk e ndini ato. Kom pas namaz, kom pas agjerim, kom pas to, ku hupën, hupën se ke bërtit në prezencë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këtu e kanë pas qëllimin. Mos bërtit, edhe kanë ka për gjyba, për atë robë që ka pas. I kle mos në prekse, po bërtas. Tash, Allah Ekber, qëfar personi ka qenë Muhammed sallallahu alajhi wasallam? Dhe për këti rast e marim vesh se qëfar personi. Ha, umu una, a, këtu jam, këtu jam. Me Zot nalt, po habitin të ashabet. Nuk është shprehi e të dërguarit alistrasion me bërtit shumë nalt. Me Zot nalt, me fol. Pse, Allah që ka po thot, o ju besimtar, mos e ngrit një zanin përmi zanin për i gamirët alistrasion. Ta shkuj ka bërtit. E Muhammed alistrasion, zakonisht, gjith, ka fol me Zot të ullt. E tash, nëse kuj ka zanin ma të nalt, e pegan sëllam, si gjdo herë me fol, atëherë, këtina i fshihën veprat e mira. Tash, mos me lunë lajthit e këto, po e ngriti zonin une, që mos me qenë zonin ti ma i nalt, po jemi prap me metë ma i nalt. Allahu Ekber, qëfar mendimi të hol e ka bo në mranda sekundave i dërguari alisat sëllam, po i dhimit që veprat e ti mos shkojnë hoq, për shkak se i ka ngritë zonin. Po ja këthejnë me, gjithashtu me Zot nalt. Qka së është principi ti, nuk është prej e ti. Jo në habit, jo në qudit sahabet. Ha, qka pëdon? Për qka kërë, qka pëdon me pytë? Thot, njeri ju e donë dikend ose e donë një grup të njerëzve. Mirë po, punë si ka si kur ata. Por ka qef në gjenet me qenë me ata. E qysh është puna? Allahu Ekber, qarë përgjizje. Ente me amen ahbebte. Ti do t'jesh me ata, me atë, me këndë e donë. Këthejmë pak me zbërthuj këto fjallë. Tjetër hadith, po transmiton, Enes ibn Malik, radhiyallahu anhu, hadith të dyja të jonë të vërteta. Enesi po thotë, erdhë një njeri, gjithashtu një beduin. Edhe për me njëherë, pejgamberi ka qenë diçka duhet të tregu, ta të ullur, a i po vjen, po ndërhynë edhe për minen, po thot, me ta sa, ja Resulallah, kur do të ndodh, a i momenti, shkatrimi, gjithësish kiametin, atë që ka pëthojna. Që ka përgjigjë? Shokët kanë thonë, këto sahabet kanë mendu, nuk i pëlqej pyetja, ose nuk pëdon me i dhunë përgjigje, ose nuk e ka një mirë, nuk e ka kuptu. Pas një kohë, jo shumë gjatë, po thot, ku me taj që pyeti, për momentin, për kiametin, unë e pëthot e rështë, paja, paja, afro, paja këtu.
Më adete, çka ki pregaditi për kiamet? Thot vëllai, kur gjo diçka ju, diçka të madhe ju, shumë namazë, shumë agjërim, shumë sadak, shumë zeqat, haxhe, umre, ju, diçka shumë. Po, une e kom diçka një, çka jom i binë dhe jom sigurt. Çka është ajo? E në uhibbu Allah vë Resule. Allahu Ekber. Une e du Allah dhe pejgamberin e ti. Qarë përgjigje po merë? El meru me amen e habbe ju min qiyame. Personi, njeri ju është në ditin e kiametit me ato të cilin e donë. Filon me qajt e nesi edhe ma vonë, gjithmon të e përkujtu. Thot, nuk ka pas moment që kam qenë ma i gëzum se sa në atë moment. Sepse, une e du pejgamberin, e du Ebu Bekrin, e du Umerin. Por nuk i kom punë si kur ata, nuk muna me boj i badet si kur ata. Por gjithmonë kom me ndu se nuk do t'jem bashkë me ata në gjenet, nësë jom pri gjenet live. Tash e mora vesh se për shkak të dashuris, edhe pse nuk i kom punë si kur ata, do t'jem me ata insha Allah. O vlo, o motër, ri me njerëz të mirë, shoqëro me njerëz të mirë, të cilit i bojnë ibadet Allahut, edhe djo me të shoqëru, por me i desht, hatri dashuris ndaj tyre, Allahut bashkon me ata, inshallah në gjennet. Edhe pse ti nuk bon ibadet so ata, këqyr, zedh, besimtar të sinqer të devotshëm, jo cilë bojnë, mundët me bojnë njeri u shumë ibadet që kele shko bon, ose përsy e faqe, lutu sikur Ibrahimi, bon dua Allahut, sikur Jusufi, boni dua Allahut, o Allah më takon me njerës të mirë, me njerës të devotshëm, me njerës të sinqert, edhe kur takosh, duj ata për hirë të Allahut, për hirë të dashuris, për hatër se kësoj dashurie, edhe pse nuk i ki punë sikur ata, do të bashkon Allahu me ata ditën e gjykimit. Pra, edhe kështu, kultivohet shpirti edhe arruhet shpirti me qenë prej shpirtave të mirë. Zotin e kem edhe praktikën e Muhammedit alisasam, edhe një tjetër element i tretë, pra elementi parë ishte ibadete shumë me bu, kualitative, jo shumë me bu në cilësi, edhe pa cilësi, mos me shku sasje në dam të cilësis, ma mirë diska ma pak, por me qenë cilësia në nivel të lartë. Pra ibadete, shoqërimi njerëz të mirë, edhe ato të përditshme, dhikret, duat të cilat i ka bu Muhammed a.s. Kur hynë në shtëpi, ka hynë në shtëpi, ka po dua, ka dorë për shtëpis, ka bu dua, hynë fani shpreje në toalet, bon dua, delë për i toaletit, bon dua, hynë në treg, bon dua, bjen me fjetë, bon dua, kjo në dhikret, zgjosh mëngjes, bon dua, e për cilë udhëtarin, bon dua, për ato, ti udhëton, bon dua për ata, cilë po të për cilin. Kur kthesh bon dua, gjatë udhëtimit bon dua, fryn era bon dua, bjen shi bon dua, bjen bor bon dua, delhana e re bon dua, krej këto cilat i ka bu Muhammed a.s. Vesh tesha bon dua. Pra, gjdo moment je i lidhur me Allahun. Për gjdo rrethon, ka pas dhikr caktum i dërguar a.s. E tash, kur aj ka bu, njeri ma i dashur i Allahut, të i cilë e ka të garantum vendin matë mirë në gjennet, po na, a i ka bo që me namësu edhe neve, në rethonet saktum, qëfar dhikri, qëfar duaje me bo. Pra dhe kjo është elementi i tretë, kur të kompletojmë këto tri elemente, me ndimën edhe me lejnë Allahut, do të kemë shpirtin e mirë, i cili në thret, në udzon, në veprat mira, i cili e manë në kontrol, e gjunëzën karinin, i cili me vezvese me qytet e ti mundot me në largu pri rrugës e drejt, e pastaj e kem edhe zemrën e shëndosh, nuk e kem të kaplum si katran që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa herë që njeri ju bën një mëkat qoftë, mëkat i madhë qoftë i vogël, vetëm se i vizatot një pik e zez, një njoll e zez në zemrën e ti, dheri sa orane ala kulubim, dheri sa ta kaplon edhe bëhet krejt e zez runa zot. Pro nëse respektojmë këto tri elemente, do të kemë edhe shpirtin edhe zemrën, shpirtin shëndosh, zemrën e mirë, natrasin në veprat të mira, nëse marim dije, do të freskojmë edhe do të mirëmbojmë mendjen, nëse ndëgjojmë këshilat uzimit të dërguar të rrisasëm,
për aspektin pikpamin fizike të trupit, me pastrim edhe me ushqim të shëndosh, atër do të jemi ai besimtar, i sinqert, i devotshëm, i vërtet, si pas modelit të Kur'anit dhe Sunetit, gjithsesht besimtar të cilin e lyp edhe kërkon edhe ka qef me qenë Allahu fuqiplot. E përfundoj duke lutë Allahun, Azze u Gjell, që me nabo prej besimtarve të sinqert, të vërtet, të cilet e dojnë Allahun dhe të dërguarin e ti, të cilet i dojnë njerës dhe përmir, njerës e mirë të doshët e Allahut, që me shpres me qenë bashkë me ata në vendin matë mirë në gjennetin Firdausil Ala. Wallahu ta'ala alem, u sallallahu ala nëbina Muhammedi wa ala alihi wa sahbi e gjmin, wa akhiru davana enilhamdullahi rabbil alemin.